Jep sinjalizimin gjyqtarit Ardan Çaka për fillimin e ndeshës. Malisheva drita. Real Maliqi këtë duelin me Amdin Amarin. E ndërkohë shumë punë Malisheva për para. Mustafa provon goditjen, është e fortë. Pret portieri Faton Maloko. Test i parë serioz për skuadrën e dritës ishte ky. Goditje shumë e fortë nga Alir Mustafa që shquhet. Ishte dallim i madh në forca. Natë kundërshtim mundësisht e pati drita. Shohim goditjen e Krasniqit në qendër të portës. Kjo ishte nga Besnik Krasniqi. Iu. Jashari. Kundërshtimi shpejt i dritës që shumë lehtë mund të sjellë golin e parë. Goditja është e ulët, ka pritur Gashi. Pasimet e Sopovalla, nuk ka pozita shlojë, mundësia është e hartë për Marishevën. Sopovalla! Çfarë rasti ka humbur ai? Gjithë çka bëri mirë, e mashtroi, e driblojë dhe portierin Faton Maloku. Të umë këtë mundësi, Sopovalla, sidomos nga ai, nuk pritej. Shikojeni me çfarë qetësie driblojë Faton Malokun. Dhe kjo e majtë. Kastriot Silmoni. Shikon bashkëlojtarët e tij, e qenë mjaft mirë në krahun tjetër. Goditja, Gashi për mrekullin. Në momentin e fundit zgjat dorën e djathtë për të pritur atop që po shkonte në rjet. Shumë ofert realizonte këtë Ilir Blakçori. Shikojeni edhe një herë arkimi i Kastriot Selmonit. Vlen Maftiu. Gjuan unët, goditja është fantastike, por edhe më mirë pritja e Gashit. Asë se si të mposhtet portieri Malishevës në këtë pjesë të dytë, ka bërë dy pritje senzacionale. Shikojnë edhe njerë, shumë vështirë, natyrisht të ndarit ajtë top. Arkimi është i mirë, me ko goditja e Simonovskit të dhe këtë e pret, Flamur Gashi. Është korneri i 5 në këtë ndeshje për dritën. Si sakt. Goditja e fiton Ajdarit. Rasti parë në pjesën e dytë për Malishevën ishte ky. Asë se të shënohet goli në Liman Gegaj sot. Ka buar në mesfushaj, Gavazaj për Malishevën. Fiton Ajdarit tani. Kërkohet topi në krahun e djathtë, Ajdari vënon pasimin, kërkon vetë realizoj. Gavazaj gjuan për Faton Maloku. Super pritje e portierit të dritës. Mi afrua golit Malisheva me Alush Gavazaj. Sopovalla. I fuqeshëm, është i shpejt, i shtërvjallë, futur në zonë, gjithë një Sopovalla. Goditja! Jashtë portës. Ilir Mustafa shpërdoron këtë mundësi të hartë për Malishevën. Vetëm duhet ta vajsojnë vendësit për rastet e humbura. Shumë lehtë kanë mundur ta fitojnë këtë ndeshje ndaj liderit të Superligës. Arkimi është i rrezikshëm në zonën për del portieri Gashi dhe këto nuk ka më kohë për një ndryshim. Mbyllet 0-0. Malisheva drita ndajnë pikët.